sorry, is there a problem? Po kjo pos ka problem? Po kjo pos ka problem? Kur me dit po fa probleme kot vetat kjo? Ose se po mdukët, ka t'i shka personali me mu. Që të ka orë kjo? Modelet jen këto qikat e gata me midis për jashta, po? Po, bash, qako. Pas da rishe në nërë qato, po të umër dhe në kam i rukneshk. E qka me bon ato në park? Në park, të bërë, janë ishë me ngojt i nëzit i shpresht me ngojt, ata. Fëmija këllu me topi, bje topi anë e telja, pëtë jeshko që morë ishte topi një jobi shmive. Kësa ta fëmijë nuk e di nga ta, që si se. Tha dilja ashtë, dilja ashtë, tha kish, idiot, laper, pagon, viq, lop, kesh të me tha me një fjallë. Lohë shke, ka e ti, tha të vitis, që e vitis ja, pa e dhe me që vitia nuk eksiston. What? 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 Shumë i fjokë se me sajtë u mjë, Andresh!